Kryeministri Edi Rama i është përgjigjur sërish opozitës pasi kjo e fundit e cilësoi skandaloz fjalimin e tij në Asamblenë e Këshillit të Evropës. Kreu i qeverisë shkrua në rrjetet sociale se rublat vazhdojnë të flasin mbrapsht në Tiranë, siç folën në 2011 përmes votës kundër Kosovës dhe pro-rezolutës famkeqe që lemerisi botën me shkulsit e organeve shqiptare. Opozita e rublave, thot Rama, është zhytur shumë më thellë se sa duket në thesin e parave ruse. Në fillim të tetorit, në një nga seancat parlamentare, kryeministri deklaroi se për financimet ruse për Partinë Demokratike nuk është vetëm në Djeni Lulzimbasha, por edhe një grup tjetër. Edhe pse nuk e tha me emër, ai e la të kuptohet se ish kryeministri Sali Berisha dhe mbështetësit e tij kanë qenë të mirë informuar dhe për këtë arsye u tha që të mos nguten me deklarata se të dhënat të tjera do të dalin.